Siç dihet edhe nga e kaluara, shqiptarët kanë trashëguar doke dhe traditat e sakrifikimit, përkujtimit, gëzimit dhe falënderimit. Shumë festa siç është ajo e Darka e Lamës, janë pak të njohura ose nuk festohen më nga brezat e sotëm. Disa prej tyre i njohim vetëm si emra, të përmendura nga gjyshrit ose njerëz të moshuar. Gjithmonë kur i kam dëgjuar më kanë nxitur një farë kurioziteti për piknisjen dhe zanafillen e tyre. Këto festa kanë ritualet e tyre që janë kaluar brez pas brezi. Një prej tyre është edhe tradita e Darkës së Lamës, apo variacionet e saj gjysore të njohura si Darka e Fushës, Darka e Bereqetit e të tjerë. Darka e Lamës është festë tradicionale shqiptare, e cila zakonisht është mbajtur në fund të muajit tetor, kur janë vjel të mirat e punës verore. Quhet e Lamës sepse Lama ka qenë vendi rrafshët në fshatra malore, ku janë shtrirë të korrat kryesisht të misrit. Ndërsa në fush ka marrë emrin Darka e Fushës, pasi janë vjel të mirat e saj kryesisht të grurit. Kulla e Mazrekaj në Drenëc të Deçanit ishte një koqeri Darkës e Lamës për të gjithë mysafirët që ishin të ftuar. Kulla të Drenëc. E Mazër Pashën Mirë mërama bura, mirë se u ka pru zoti në këtë dark të Lamës si ashtë tradit shekullore në këto treva, këto troje. Kjo është viti tretë që po organizojmë darkën e Lamës si tradicionale dhe falë bereqetëm që i madhi zot i ka falë në këtë vjetë. Falenderojmë të madhin Zot për këto bereqete, falenderojmë këta bashkëshatarë cilët jenë marrë me përpunimin e tokës dhe i kanë grumbullu këto bereqete, prandaj në shajt falenderimit, në shajt të asaj bashkësisë për gjithshme si fshat, jemi të buson të këtu dhe falenderojmë edhe pjestarë tjerë që kanë marë pjesë me na e plotësue këtë aheng ashtu të quajtur Darkës e Lamës. Faleminderit shumë dhe po ja kaloj fjalën kush ka dëshirë me na plotësu pak për këto që urno i Berala. Faleminderit, po unë këtu më rrev gati thuja për juve. Edhe pse jam pjesë e juja këtu, por Darka e Lamës për neve si bashkëtar e ka rëndësinë e veçantë, do thotë grumbullimi i dhënave, edhe është si traditë pagane, por në të kohë edhe është pjesa e trashëgimisë tonë kulturore, e cila ka vlerë të veçantë, se si ne jemi rritë, se si ne jemi zhvilluar si shoqëri, por në të kohë edhe si kemi ruajtur traditën në këto kulla, këto trevat e cilat janë edhe specifike edhe për vetë Kosovën, të e ditë si treve vokshit si kanë kalu periudat të ndryshme. I falenderoj gjithë bashkëtarët për organizimin, për kujdesin,
dhe për ruajtjen e kontinuitetit të darkës e lamës, e cila mendoj që ne du të ta ruajmë, ta kultivojmë, për njëtën ku edhe të trashigojmë të kë pasarësit tonë, të e rujtë këtë trashigimi dveçant, e sidomos të kullat e gurit e cilat janë dveçanta në krejtë Republikën e Kosovës, dhe ku kanë edhe veçantit e veta në rujtën e popullatës në periudhat e ndryshme. Shtu që ju falenderoj shumë për këtë organizim, por edhe për bashkëfinancimin e kësaj darke, gjithë ata që kanë shprej vullnetin me mbështetje në mënyrë vullnetare dhe që jemi pjesë e një familje edhe si fshat. Besoj që kjo ka me qenë në vazhdimësi edhe ne si tri kemi me vazhdu këtë traditë. Më lejoni sëpari të përshëndes gjithë bashkë fshatarët e mi, të fshatit Dranoc, fshatit cili përbëhet prej 300 shtëpive. Sot në këtë darkë lomës gjindëm në lagjën e Mazrekve, lagjë shekullore që tregon traditat e popullit ton, i cili ka qenë i ndërtuar me kulla guri prej shekuj më radhë. Na jemi fshat në regionin e Vukshit, fshat i cili me vitet e tëra kemi qenë në harmoni njëri me tjetrin, fshat i cili me shekuj nuk ka nga tres mes qytetarve. Fshat i jonë është fshat i cili përmendet në gjithë regionin e Dugagjinit. Traditat ne i kemi mbajt edhe mbajmë edhe në kohën e sot me tradita këto të cilat po thuaj ka njës muzbe në tërsi. Mirë po, ne jemi fshati i cili i mbajmë këto tradita, do t'i mbajmë edhe në tardhmen. Bereqetet e këti regioni kanë qenë të përhershme edhe do t'jenë edhe në tardhmen. I falemënderoj gjithë të pranishmit dhe urime kjo darkë. Faleminderit. Përshëndetje për të gjithë, sidomos për musafirët që ne kanë ndërruar sonte si fshat. Gjinën në kullën e Mazrekve, në një fortifikat qendrese shekullore, e cila ka qëndruar gjatë shekujve dhe tani është në gjendje të mirë. Dhe këtu e kem radhën të mbajmë këtë tradit. Sa i përket kësaj darke, kjo është darkë e grumbullimit të bereqetit, o gëzimi më i madh i familjeve, sepse ky fshat zakonisht është marrë me bujqësi, dhe gjitha të mirat i kanë pas nga bujqësia. Ma vonë ka fillu dhe shkollimi, është një dërë fshatat gati të përmenura në komunë për ka shkollimi me kuadra, që cilët pjesërt, fatkesisht kanë vdekë, por që e rujmë kujtimin për ta. Prandaj, unë i besoj që kjo tradit do të vazhdoj vazhdimisht, dhe këta qytetarë, bashkëshatarë të mitë, besoj që do të vazhdojnë traditën shekullore, edhe të kullav, edhe të darkës lomës, edhe traditave tjera që i kanë shqiptarët. Përshëndetje, natë parë për gjithë ju bashkëshatarët e mi, të regionit Vukshit, thamë kështu thjesht, që përbanë për 5 fshatrave e më shumë. Një fisi, cilë të ruin traditën shokullore, dhe në këtë tradit besoj që ma etje kanë trit e fshati Dranoc, se sa vetë më shuhe ndërta, mund të thëmëgjërisht. Kur shifë i shlu, e thëmë me pletë kuptimin e fjallës, se nuk e kanë nërman të lëshojnë këtë aktivitet, katë madhe, katë mija. To kula të regionit Vokshit përgjësi, jo vetëm se kanë rujt traditën e vetë, po ishën dhe kula që kanë rujt traditat shëkullore dhe rezistenca madhe është rrilu në to. Frati Dranoc, kontributi të rive edhe maherët,
edhe tash gjithmonë ka qenë i përmendur. Të shkulluar kanë qenë mjaft. Nuk i ka 3 ditë që kam votuar në komunën e Prizrenit në pyesin për qytetarët të fshatit Drenoc, që kanë qenë të shpëndarë për shkolla edhe kanë dhënë kontributin në vetë arsim. Pikërisht në shkollën shqipe. Prandaj, nuk duhet të zgjerohem shumë. Unë falenderoj gjithë ata që kanë marrë pjesë këtu, edhe mysafirët, edhe bashkëtarët e mi, edhe gjithë Radio Fontanën pikërisht nga Istogu, për kontributin që jep në komunën e Deçanit. Faktikisht nuk mund të shprehem jo për shembull gazetari që është i regionit Deçanit, apo faktikisht tash e quajmë se është Istogas. Dhe kontributi i tij po shihet ditë a ditës, se është emisioni më i ndëgjueshëm, ta them pikërisht, si Radio Fontana, si radio, si televizioni Fontanës, është emisioni i ndëgjuar nga bashkëtarët. Shkollimi i trive në fshatin ton është masovik. Interesimi për shkollim është në fazë të zhvillimit të sipër. Bujësia e përmendën bashkëtarët e mi ende e ka atë fuqinë. Jo që ka pas, po nuk e lëshon traditën për shkak të asajnë dhe sonë të imi mbledhur këtu. Për mbledha pak në pikat shkutra nuk dorëta të zgjerohem shumë në figurat eminente të këti fshatit. Duke filluar nga shpia dhe misove nalt, dhe këra poshtë në shpinë e binakve poshtë dhe shkullat e mazrekeve. Kemi personaliteti që endë që sot nuk e në gjallë, që kanë botua dhe libra. Rëth traditës dhe kulturës e këti fshati. Edhe pikë kështë të regionit voshtit. Jo vetëm si ka qenë fshat, në për cilin kanë kalu etapat e ndryshme historike. Mirë po kanë qenë edhe si popull kam ngullës, i kanë rujt figurat e minente të kombit vetë. Pikë kështë të regionit voshtit. Duko njësër nga ajo, për shemull, thjesht, se familja madhe e vokshit, e cila sot gjindën të Gjakov, është nga këj region, nga fshati Po Bëgj, dhe erun sot ende traditën Gjakov, familja e të madhe që liman vokshit. Zakonisht në darkën tradicionale përgatiteshin gatime me brumra të ndryshme, si pogaqe, pite me rath, kërlana me rende, flia e vakarime, qërvish e përshesh me kos e tamel, pekmez dhe reqelna me rush e me pem të ndryshme, turshi, mishra të ndryshëm, biban, qingja të pjekur e të tjerë. E pothuaj se shumica nga këto ishin edhe atë natë në darkën e lamës në kullën e Mazrekaj, ku të gjitha ishin të përgatitura me shumë kujdes dhe enkas për mysafirët. Po ashtu, edhe pijet nuk kanë munguar në sofër, siç ishin verë rushi, kos i kulluar, lëngra soje e pijet të ndryshme. E pasi përfundoi darka, mysafirët u argëtuan me muzikë folklorike, duke kënduar këngë të vjetra me qiftelia dhe duke u kënaqur.
Thank you.
Dhe për din e për imon, vaj qëtë kjon, kjo e zezë të njonë. Po të vaj qëtë kjon, ty vaj qëtë njona, se në Shqipnina kem djemë si zona. E për Shqipni, e për trojet vjeta, një këllimet ma gjohas jeta. Për midizi, po si me kom dy kron e lisi, po sa kukëm na ti gati, po jam nërmjet dhe uvikati. Ah, pri zotin se shkon të shon, që shoqishojnë ndekun me lonë. Po t'i acupi mali zi, mre i themra të drellu shkon shpi, shko thujnjone se njusës re gjallë një pashkin këtë dhe, që në përzyti sot kom lirë. Shkon që tin shokve ju dhuj që mos ju ren, moj cari juj. Se në Shqipni, ma nuk suna nika. Heu, papel, papeto në, kredi Shqipni janë qika. E përveç këngëve, mysafirët u argëtuan edhe me disa lojra të ndryshme tradicionale, siç ishte ajo loja me kapuça, e cila është një lojë shumë interesante dhe ngjall kurreshje që të dinë se si luhet, edhe prej atyre që nuk kanë njohuri për këtë. Hajde bara, ku e ki i bra? Hajde profesor! Ja skoqo, hec! Ja skoqo! Ojo bre! Ojo bre! Zakonisht gjatë kësaj feste bëhen lutje dhe falënderime ndaj Zotit për të mirat që i ka falur brenda një viti dhe i lutem atij që në vitin tjetër, në motin tjetër të na fal, të na dhuroj më shumë të mira. Zoti e bekoft Kosovën edhe të mirat e saj.